Ponte. Sorry, francez. Dulea? Dulea? O, po zhor, o ka botu. Vesh një orën do të me marr. E, a jeni qëtu me mua dhe me... me babën? Zdi. Ta zdi ku jeni ju dytë. Sa me sa jeni? 32 me 32. Ej, ne jeni 74 me 80. A, ti sa me sa jena kështu mlytar po vetë, a? Jo letar, po... pik. Let ashtë njerë e si tu... tu bo... 92 me 84. Po që ashtu jena, po ti mos këshirë, hinë që aty prehe. Po bre, po, bashkë të kështë vës pjeshe. A bre, basë që kjo... parë në pajin. Jene kip tjetër e. Qa me të bo unë të ashtu isu. Kajnë? Janë e, lisë, e im kënej. E im e Gjermanë. Bac! Yes, Gjermoni! Bac, që ka u mbaru tash këtu? Ka i nëmër jo? Kuku, që ka u mbaru tash këtu, ej? Gent, ku je gent? Kuku, që ka u mbaru tash këtu? O, po tut! Musë tut! Ka u shto? Ka... se s'po jini vlamen eve? Se s'po du... A jeni kundër neve qysh? Po bre po, po që kemë të shaj ka kejt. Ha, erë dikosh. We have taken objective Edward. We have lost objective Charlie. O, ka jeni kalzo. Ku? E të dëja, të dëja. E, le më zbaj gara unë ty me të kalzo. O, bombja, bombja! Shkova bombja. Kështu më të në thanë? Kështu më të në kena me lujtë? A së e shtu në? Shtu në të kena me lujtë për dilën me pas video. Aha. Që më më shumë? Mo, mëre, bravo, bravo! Ha, e nëziri gjakin tem, bre! Bravo, fajmderi që pështove zemre! Myte! Myte me njerë të qenit! Myte! Kaj? Ku ju në plët? Që e mrenda, ja u shtim një bombosh. O, që që tonë? Tic. Ka prash. Gjeth ka jenë. Ka jenë i gendë. Unë e jëmë të borë i spawn të ashtë të dëj e kishe. O, batë se dhe 5 vratë të vim me që si. Me që në sweeper. Sweeper, tripper. Sweeper, tripper. Ma onë palitë zë kjo në kohë. Ka mundën më konë këta, ka e më shef. Ka e një mërë jo. Bac, a jeme neve ti në server, vlo? A mos je qky? Po, po. A, mirë. E qky e je? Ja, si je. U vez del ti se t'kallzojnë. A, ja, tash. Po, me mdo... Se kjoj qesh. Ka e, ja, a. Jo! Sa deshta me mpra mutin e! Gjuj e armër gjuj është që ty një medik, shpejt! Gjuj e se e kom me shku dhe i ndukoj me pjetë, diçka e po vinë pak medik! Shpejt! Po... po kuku... Kuku bacik! Ik! Se? Bravo, e heket! Gjenti e ka hek! Qa e shtar bre, qa e shtar bre, jo! Bombe, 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 qo, qo, bravo! Oh, ma! Mos jetë e dëja në e kush? Rasisht. O, gent. O, gent. Mos luj që e këtë anë në e këtë një me luj. Del pja ty, ta unë kësha zemrën tem. Që kjoj lisi veç po ka qef me dit ka ena na, e kjoj stregon ka është, kojni. Të dëje, që e tu lipa tje.
Om ca nu-mi dă suiz, vă faci de ceva. Granate, să rasu în țu! Este granate! Cu... Povertlii, ceva. Haide, tite, dă-i, ta moare mine și tu... Țâșcân. Țâșcân ta moare mine. Ia, cai de pe vecul! Ia! Ce-o cai de pe vecul? Ales clar. Ce-o i sanieri, para me doc tu mena căsit far... Morda să te șca sanieri, nești. Ce-i bien pe cai de pe vecul? Sco, mă sti vrei. Mă sti vrei. Ha, erdicuș, erdicuș, erzogi, erzogi, haini, haini. Haini, mă smalea nimu, haini, mă smalea nimu. Ce rău de tine, dar ce te? Ce-s câtă vet? A tiche, a? Rip, les! Ce, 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 ce? Bără, mă, bi! Ce-i tă boiul de țăia? Tu, dacă nu-l spărlui! Mă, bre! Mă, bre, acofar medic! Acofar medic! Medic, ndim! Spasca, snimon cuș! We have lost objective Edward. O, de? Taș, poșcăm ta morim ce-a... On. Oia. Mă șoi, zemăr, mă șoi, schimbă-i mă șoi. Să ia tu-i mor on. Tăs ne-o ne fie, ue. Tăs mă mir. E paketov, dica tu na pritel sa tka jeni. Ola mër, qka e tranu, zemre. Jo, la veca, veca u bo na spawn. Pozit në vejt, e mi ta një. Lis, veç treko ku jetim gjitha ta gjitha ta. Ue, jom pris pa plima, pa pluma orë. Pa plima, pa plima. Ka me pa plima një. Sko dërt. Me dis esa dhe dësëm ti. Ose ju, dhe të bëjë. A ka mo? Qërë një nërt? O ka gjumë bombe? Ka e një jo, mas e unë një valdove. U sa një re? O ka... Që që paketoshi? Që paketoshi mëre kuku që më ka tut? Oja. Boss mold ma gjulla. Kuo? Jo, është hini online. Po, e ka ble lojnë. E ka ble, po e ka ble premiumin. Edhe premiumin, e? Para me mobil të jam. E ka ble, pa. Që sa njeri qëtu, Adis, am rype! Që shë janë që këli si bomba, da më zvet. Messi, das hekse. Hekse dhe vakse. Ja? Na që pak se e fata connecting. Če, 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 connecting, a... Le, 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 frë. Në parti, në parti e bata connecting. Që ko dërt, a ju. Ju s'ko lidhje me vrasin. Në që pak. Je mësë rri shtram që ashtu. Mësë rri shtram. Po lufto. U! U, ku, dy me një plum i heka e! Ku! Dyta? Pasha zotën. Shqyqyr që t'u bo kjo video se e nga mbet pa plima. Pa plima. Kajni be? Kajni be vegun. E gëja. Om kallen, om kallen, om kallen. O, petu kolla. A kanë qitë që si bombe në përruga? Ta shna vinë për jos, orëbër. Në përshi në trenit. Që kallë orëbër, jo pe? Ja, ja, unë su kalla, ku ju m'kallë? Bebi, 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 m'falë se bebi ku nga të meje. Ka jeni. Aha, e ndiva një shutgonin, shuj bre? O, 4 e pombi ka qëllë qëllë. Myt mi!
Mary! Oh, Amel! Lupa de examen. Cupra, cio! Puta, fuci clipa. Trebuie să dai level, mai asa. Ce ca un șef! Ce ca un șef! Mbase, mbas, mbas! Dar sunt povârtat să e ca un ias flight. Poti mă stă ce așa, aici? Uși, n-am văzut în mie. Prată n-ia. Da! Tramait. E ca aște doni ce spun dit, nu-l bun. Nu știu dacă o adnă oameni, flet. Cucu, cum ca-n doare. Șeful și tu în CNF. Utiși. Ce-au bănat în CNF? Cum șefa în CNF. Se chem tu mort. Am meu! Oboane, camuflaj! Ia mă sucal, mă! Mă! O, dă-le pac zonii televizorii tăi! Ce ai în șef, ce tu? Băziune și mai plima! Plima? Plima? Aconel! Aconel! Spasca! Cucu! Pa am dat ca e bona e myta njeri ne dekun. Mama. A ti zbile. Për dyten herë për mys. Kushe ka bre qështu televizorin? Zonin? E filizorin. Kem si di. Qka je paketov, more, qka je paketov, ta që... Une ju viku jeni 100, bat. Pse po vjen? Në mi ju marë, mi ju korë. Po, mi ju korëve që asë njësën e mitë. Por në? Qërë e se më vorin? A di që asë më vorin? Po, ma. Qërë? Qërë, qërë! Aja ti qka se më vori? Preke startin e shë se më vori? Ovo... Se më fëri? Se më fëri, shklep, shklep! Qërëm, të dujë punë e tona... Se më fëri... Këshyre se më fëri në nojnë... Se më në thyrë di kushe... Rujo gent, rujo se mësë shko që ashtu si ju italianë si pak kryj po shkonim. Rujo zemra e me. Pas i heq. Kulla pak kryj. Aj. Hini te eja, deportoni, deportoni e. Rip genti, ka është e gent? Ja, o asë në deportoni të i ato. Ja. Ma mërët. Ik. Pse ti du me thonë te eja eja? Në ata veç erdhën të eja. I meqëm që është një... Një pull të Luanët, ha? E ka mundi. Në bajonet. E ka... E ki korë mutin me bajonet, ha? O, rocket gun. Ik mëre, rocket gun e hongër, zëtnia. Тя фоши кацивили. А че крейте ни бо, крейте ги пиуйте, по бон респаун те е, а? Крейт. Крсит аж, крсит, мери, кори! Крсит от ня. Ча, што кори? Кори, мюти! Кори. Кори. Мери си кур змия, е у... Kur hypë në që zhi, meri.
Pam do ça çem tu po vras se se as nuk po mundet emni me manxhen el. Ku ku bombi ai. Po po. Për shkak që as jas po del. Pasha zotin tre vet i vrava një maçiti. Kori, kori. Mi kor. O, ikni more qeni pa këto këtu, ja për shkak se... Po që një? Kili me lepë... Kili me lini... Ti ke qenë, prinç? Qërë floka, qërë floka? Ka e ne? Që që pas që në harim të uvi? Pse vop, se s'po vjen... Pse s'po kam zonë të unë e më qëtu edhe na vi? Po unë jem të eja, ja, hajtë të eja. Me orna të eja... Se? Ja, pas të vjen një. Qëtë dika ke... Njerët masë... Qëtë dika u konë floka? Adë gëndë. Të cëj u konë floka, pa. Adë gëndë të cëj. Hesë të cëj, ndimomni. Ndimomni se i shkatru. Ojk. Shkatrim. Adë të cëj, kej të cëj, apë në cëj. Cëcë, cëcë. Best map ever. A kini na i bazë më ku më kini mu bo respawn, dis? A më kini me tëri. A kini. A kini. A kini. Qërë arbor me sentri pëj andin. Po anë janis, po ma njimu për bazë, anë njimu të jo korë, kërri. Po po, po shim në, hajt tash, qërë e semaforin tash, qërë e semaforin, qërë e semaforin, qërë e semaforin, qërë e semaforin, qërë, qërë. Jo kem korë. Në bëni halala? Arbor, arbor 10. It's gent, niste një, a? Po, kjoj, s'po shijet e, që ta kan hek? Lype, lype që aty, numri ma i malë që aty, t'ka lë zonë përshështë. Nu, pritën ti me lidzu, a? Ta lidza jone? Shumë i shkurt. 38. 28. 10, bashkëm se ti.